Zoti Beleri, ju historinë tuaj të pakicës greke në Shqipëri, besoj ju e dini që ju jeni të ardhur, si ata të Dropullit dhe pjesa tjetër, dhe jeni aty prej disa qindra vjetësh, 100, 200, 300, se kjo është çike diskutuar. Jo, nuk është ashtu historia, nuk jemi të ardhur. Në Imar jemi të paktën 3000 vjet. Kështjella e Imarës, i kishte të gjitha toponimet janë në grekisht dhe kishte edhe pllaka të shkruar. Ka një pllakë në grekisht që thotë që qytetin e ndërtoi Apollon, domethënë perëndia grek. Nuk në Imar banojnë greqishfolës me mira vjet. E greqishfolës, po jo autokton. Familja ime dhe disa familje kanë nga Progonati. Po pra, ka familje autoktone, janë atje, ka shtëpi që banojnë deri në sot, mund të çoj kur të vini. Po pra, greqishfolës, po jo autokton. Ka shtëpi që banojnë 3000 vjet. Shiko, 3000 vjet. Tani për të mos a kthyer në një debat kështu, domethënë greqishfolës ju e thatë mirë këtu. 3000 vjet po greqishfolës, jo autokton, sepse aty nuk ka vend për ta diskutuar këtë, sepse ajo është tokë shqiptare dhe nuk vjet kjo në diskutim. Ne e dim historinë. Greqishfolës e thatë rregull. Okej, tani në vitin 1190. Zoti Qafoku. Ka dy koncepte për punën e komshisë. Është koncepti i grekëve të lashtë që thotë një grupim njerëzish me të njëjtë fe, të njëjtë ngjak, të njëjta zakone mund të përbëjnë një kombë. Është teza amerikane që thotë një grup njerëzish që jetojnë në të njëjtën vend gjeografik. Përfaqëson të njëjtë interesa, mund të bëjnë kombë. Ky është kombi amerikan. Unë flash që ne sipas tezës greke të Greqisë së lashtë, jemi njerëz që kemi të njëjtin gjak, kemi të njëjtën fe, të njëjtat zakone dhe flasim të njëjtin gjuhë. Pra, lidhet me fen kjo lidhet me fen. Jemi të komshisë grek. Jo, kjo lidhet me fen, që mos ta bëjmë bisedën kështu si debat historik, po kjo lidhet me fen dhe nuk ka ndonjë vend për ta diskutuar kështu. Domethënë, ajo po të veni te kështjella e Imarës, është që thash ka gërmada të anketitetit grek, domethënë të 12 perëndive të Olimpit. Atëherë kur Greqia kishte atë fe, ne kishim atë. Kur Greqia u bë ortodokse, dhe ne ishim ortodoks. Po mi pa, edhe shqiptarët kanë qenë ortodoks në atë kohë tani, domethënë sigurisht kanë qenë ortodoks, po. Por që ta mbarojmë të bisedë. Okej. Ta kalojmë këtë sepse ne po futemi në një debat historik këtu dhe unë mendoj komplet ndryshe nga kjo. Jo, do e mbyllja duke thënë që në Evropën moderne ka të drejtën secili të vetë deklarimit dhe të ndjesisë. Çdo njeri është atë që ndjehet. Dhe debati është i kohë, nuk mund të edhe shteti shqiptar 2017 kaloi një ligj për mbrojtjen e minoriteteve në Shqipëri. Dhe nga dy minoritetet e njohura që ishim atëherë minoriteti etnik, dy etnike ishin serbo-malazezët dhe ne, Zoti Rama i bëri nënt dhe nuk pash njeri në Shqipëri të ketë problem. Ka disa që kanë problem vetëm me minoritetin grek. Jo, unë besoj që shqiptarët 2017 me ligjin nga dy minoritete u bën nënt. Jo, zoti Beleri, për ta mbyllur këtë diskutim, se thash që, domethënë, ky është një diskutim që ose ti lëmë historian të flasin ose domethënë të themi diçka gjëra që janë. Unë di, me atë që di unë, që midis shqiptarëve dhe pakicës greke në Shqipëri nuk ka pasur asnjëherë probleme. Pastaj është çështje tjetër kjo se si do ta diskutojmë, nëse që ajo pakicë është biling, është përcaktuar, është biling. Historia e George Tenit pastaj është e dim, ajo është ajo që ne dim. Tani, në vitin 1990, zoti Beleri. Për zotin Tenet nuk e di çfarë dini, nuk e di, po unë kam njohur personalisht. E ke njohur? Po sigurisht e kam njohur personalisht, kam folur me to. Kur ishte sheficia apo më pas? Kur ishte sheficia apo më pas? Më pas në pension. Po? Edhe njeriu ndihet, domethënë është i qartë, nuk e ka ndonjë dyshim se çfarë përkatësie. Jo, ai ka një histori që sepse më para kishim mbiemrin Koka, ka ardhur nga Greqia dhe kanë shkuar në Qeparon, ndërsa ema ishte nga Imara. Kjo është historia, ne e dim këtë. Sigurisht ajo është historia saktë, shumë saktë e tha. A pra, shiko tani që shiko si e di mirë. Edhe nga mamaja.
Edhe nga Mamaja Castellano. Evangeli Castellano. Po, Castellano është mamaja. A pra, shiko zoti Beleri. Okej. Po Fisi Castellano në Neymar keni gjetë takuar në një njeri të deklarohet shqiptar? Unë nuk po them që Castellanot janë shqiptar, unë po them që Castellanot janë grek të ardhur aty se ka thënë vetë Tenet, edhe Koka, kështu që e lëm këtë diskutim, por tani më përmendet Tenet. Ja, shiko çfarë më hape tani. Ka qenë Tenet në 97 në Neymar? Në 97 në Neymar nuk kam qenë, unë nuk e di nëse ka qenë zoti Tenet, nuk e di. Por pas se të kujtohet, besoj që media shkruajti që Tenet ka qenë në Neymar. Më kujtohet e kam lexuar, nuk besoj se ka qenë. Nuk besoj se ka qenë. Okej, tani në vitin 1990, zoti Beleri, ju me njërë shkuat në Greqi, si, në çfarë formë? Me ku lidhët, si shkuat? Unë kisha të afërm në Greqi të familjes, të cilët më garantuan dhe para se të hapeshin kufit, domethënë unë kam ikur nga Shqipëria në vitin 90, jo në 91. Nuk kam ikë nga Mali, kam ikë me vizë. Në 90, në cilën muaj, në cilën pak a shumë? Në tetor. Në tetor. Ju e morët vizën në ambasadë ku? Ishte filluar prisja e sistemit. E morët vizën në ambasadë në Tiranë? Në ambasadën greke në Tiranë, po. Po dhe ju nuk u kthyet më pasaj? Vija shpesh në 92-shin, në bën zgjedhjet e para, jam kthyer dhe kam votuar. Kë votuat? Isha aktiv gjithmonë kthehesha. Jo, kë votuat ju? Atëre gjithë i marrën besoj mbi 75%, po PD-shin. Po PD-shin. Okej, ju shkuat në Omonia, në 92-shin ishte Omonia, nuk ishte. Ju shkuat, po Omonia. Ju shkuat në Greqi, në Athinë, besoj. Jo. Ku? Unë kam ikur se thaj vajtat e një afër milion. Po? Në Zaki, është një ishull milionit, Zaki thosh. Zaki thosh, ishull i famshëm. Famshëm është, po, ka shumë shqiptar akoma. Për turizëm. Dhe me çfarë u morët atje? Çfarë bët atje? Si që thash, kam bërë të gjitha punën. Hidraulik, murator, ndihmës hidraulik, kam argjet të gjitha punën të ndërtimit. Po? Si çdo emigrant atëherë për të mbijatuar, ishte 18 vjeç. Atje ndjeva një ngroci, njëri na morën, na afruan, unë kisha e njerëz, dija gjuhën, ishte më kollaj se sa shumë emigrantë shqiptar të tjerë, po besoj se të gjithë njerëzit kanë patur, gjithë emigrantë shqiptar atëherë kanë patur një ngroci nga pala greke, sepse ishte edhe një nevojë tregut. Duhet të dini që shumica e problemeve zgjidh interesi përbashkët. Interesi i grekëve atëherë ishin kratë e punës, interesi jonë ishte dëshira për punë. Këto dyja interesa u takuan dhe besoj është një marrëdhënie shumë e fortë duke mos anashkalluar problemet e shumta që kishin të gjithë. Zoti Beleri, ju pas punës, domethënë ju filluat dhe arsimimin me sa di unë. Cili ishte arsimimi juaj në Greqi pastaj? Unë kam studiuar për të drejtën për marrëdhëniet evropiane ndërkombëtare në Pandiu të Athinës dhe disa nga ministrat e sotëm. Në cilin universitet? Dhe o profesor. Më fal, nuk e kuptova, në cilin universitet? Departamenti i marrëdhënieve evropianeve dhe ndërkombëtare, Pandiu e Athinës, është një nga shkencat sociale dhe politike, universiteti më i mirë në Greqi. Është ai nga më të vjetri që ka Greqia, 1000. Po, dhe kur u diplomuat? Për marrëdhëniet evropiane dhe ndërkombëtare. Jo, kur, në cilin vit? 2011. Në 2011. Nga 2005 deri në 2011 mbarova. Në 2005. Zoti Beleri, po ju familjen e krijuat në Greqi, u martuat, fëmijë atje? Po. Unë u martova në 94, tashmë në bëra në Shqipëri në Imar, u martova linda 2 fëmijët e mi në Greqi dhe u ktheva në Shqipëri 2015. Tani bashortën e keni nga Imara? Po. A mund ta dim kush është bashortja juaj? Kush është bashortja juaj? Antonia Betato, është nga fesi Tato, kanë jetuar në Vlorë. Kanë jetuar në Vlorë prindërit e saj dhe unë njofëm në Greqi dhe u martuam në Greqi. Ajo është e minoritetit grek dhe ajo apo shqiptare? Është e minoritetit grek. Po, dhe keni 2 fëmijë? Po, kemi 2 fëmijë.
Zoti Beleri, unë kam rastin të pyes, sepse gjë me diskutuar për karrierën tuaj, jetën tuaj është ajo e 10 prillit të vitit 1934, ku një komando greke sulmoi dhe vrau 2 ushtarak shqiptar dhe plagosi 3 të tjerë në kazermën në Peshkëpi. Tani, unë kam momentin që të pyes se si është e vërteta sipas jush në lidhje me ju. Është një çështje e gjykuar dhe në Greki dhe në Shqipëri. Po nuk do ngelem të vendimet e gjykatave të cilat nuk duhet të diskutoheshin, po në Shqipëri e kemi për sport të diskutojmë vendimet e gjykatave. Unë në vitin 1994 nuk kam qenë as në Shqipëri, as në Greki, kam qenë në Kipro dhe nuk isha vetëm. Ishim një kin minoritar. Të gjithë bashkë ishin vajtur për të mësuar kurse. Disa ishin elektricista, unë isha për hidraulik, të tjerë ishin për guzhinjer, për ndihmës kamarier, një shkollë profesionale kipriote dhe një fondacion na kishte ftuar dhe ishim atje. Dhe datën dhe orën që është bërë masakra e Shpirtit, unë kam qenë atje dhe 20, të paktën se 20 doja unë. 20 nga ata minoritarë që ishin bashkë atje nga bashkëstudiuesit e mi, dolën dëshimtarë dhe vajtën të notari dhe firmosën që në datën ka që filan isha me Belerin atje. Duket nga hyrjet dhe dalet e mia nga pasaportën time shqiptare të atëshme. Duket vula kur u hyra në Kipro dhe kur u ktheva nga Kipro. Po zoti Qafoku, mediat shqiptare nxjerrin një fotografi. Po pra, se këtë do të pyesja, çfarë është ajo fotografi? Është një fotografia ime që e kanë marrë një nga media greke që thot Beleri. Dhe është një njeri shëndosh. Duhet të dini që në 94 kam qenë i dobët. Mund të dërgoj 2 fotografi të krahasoni. Nuk gjej fare me atë të fotografisë. Do të dërgoj një fotografi time të 94 dhe fotografinë që nxjerrin media. Kjo fotografi ishte që tregova te antiterrori që më mori në pyetje. Po juve u ndaluan? Brenda dhe antiterrori më kishte marrë në pyetje 2020-ën 3 herë. Dhe kisha sqaruar të gjitha gatanat. Dhe pa kësaj çështje, ka një rasti që nuk e dini. I njëjti gjykatës që më gjykoi dhe më dënoi për çështjen e vjedhjes së votave, zoti Çelaj, ai ishte gjykatësi që mbylli çështjen e Peshkëpis. Si e mbylli? Jo për mua, për 19 të akuzuar. Si e mbylli çështjen e Peshkëpis? Se kuptova. Po të shikoni raportin, do unis raportin e antiterrorit që thotë. Po? Persona në hetim nuk kanë lidhje me çështjen penale. Të çështjes në Shqipëri? Në Shqipëri. Po. Për punën çështjen e Peshkëpis. Por në Greqi juve u ndaluan? Jam ndaluar, zoti Qafoku e kam deklaruar te deklarimi. Po? Jo në vitin 1994, po në vitin 1995. Për çfarë? Një vit më vonë. Dhe jo në kufil. 30-40 kilometra larg kufilit. Po jo, për çfarë ndaluan zoti Beleri? U ndaluan në një makinë që brenda u gjetën të narë. Njëri nga pasagerët, ishin 3 pasagerë në makinë. Njëri nga pasagerët deklaroi te gjykatat greke dhe kudo që armët janë të mia, 2 personat e tjerë nuk kanë asnjë lidhje. Dhe unë u dënova për mos kallëzim krimi. A e dënuar për mos kallëzim krimi? Sigurisht. Për mos është një nën tjetër në Greki që nuk është, 2 kodet nuk janë të njëjta. Quhet sinere, do me thënë bashkëpunim. Në Greqi nuk është bashkëpunim mbajtje armësh, por armën një njeri mban. Në Shqipëri nemi do ishte mos kallëzim krimi. E kuptova. Nuk pranoi gjykata greke që nuk nifja për armët, po pranoi që nuk isha lidhje as me tregti as me armbajtje. Qartë. Zotë Beleri... Kjo është ka vendim të formës së prerë. Si që është dhe vendimi i Spakut, sepse gjykata prokurori kriminalit të rënda bë prokurori speciale filloi në 19 në çështja mbaroi 21, ka një vendim të apelit që çështjen e mbyll edhe për parashkrim, por siç u thash mund të nis relacionin antiterrorit që bëri hetimet që flet që personat në hetim nuk kanë lidhje me çështjen. Jo, patjetër mi dërgo.
Sigurisht që do luanis. Po, patjetër. Falenderoj. Edhe fotografitë se si kam qenë në 94 dhe si është personi që thonë ky është Beleri. Tani vetë ngjarje duhet të dini që familja ime siç u thash kanë marrë 400 vjet. Dhe nuk jam një njeri, jemi 300. Fisi jon ka rreth 300 antar në Imar. Dhe më njohin të gjithë, nuk jam një figurë që fshihem ose qartë. Ose do merrem nga ndryshuar, se thon shumë, domethënë detyrimin e mund të dëgjoni shumë kolegët tuaj që detyrimin e hoqës të mos pagëzohemi, kanë dëshirën që të vazhdojmë akoma. Unë jam pagëzuar në Zaki këto. Dhe prandaj emri i dytë im është Dionisios, se është kjo është arsye pse e keni emrin Dionis. Po pra se shintori që mbron ishullin është Dionisios. Unë jam pagëzuar atje dhe kam marrë emrin e shintorit gjysma e Zakit, ose emrat e burrave i ka Dionisios. Dionis, do të thonë ju jeni pagëzuar mas 90-s, besoj. Unë jam pagëzuar në 91-shin. Në 91-shin kur shkoj atje. Tani kam një pyetje për këtë çështjen e peshkëpisë. Ju vetë zoti Beleri e keni dënuar, keni shprehur atë keqardhjen për çfarë ndodhi dhe se ajo është ngjarja më e rëndë që ka ndodhur mes dy vendeve. Zoti Qafoku e kam shpërë shumë herë, do e them edhe një herë tjetër, se çdo njeri normal, nuk mund të përkra dhe të mbroj teza sot, 2025, as 1990, as 1921, teza armiqësore me dy shteteve. Unë, në qoftë se do kisha lidhje me atë ngjarje, nuk do sillja familjen time në Imar, nuk do kisha aktivitetin tim politik në Shqipëri. Nuk jam kaq i çmendur. Duhet të dini që unë jam gjysh, kam një nip një vjeç. A je bërë gjysh? Po, nga djali. 8 muaj ka jetuar nipi im në Imar, 4 muaj në Greki. Pra, këto historira duhet të qartësohen. Për mendimet e mia, për tezën që është Imara nuk është. Mund të diskutojmë, po të thuash tjetrin kriminal, pas një provë, është shumë e rëndë. Mund të kesh kundërshtar politik, mund të kesh kundërshtar etnik, por nuk mund t'i bëhesh në qafë në këtë mënyrë. Të gjithë e dinin, dëgjoja në për panele kolegët tuaj të thoshin, nuk ka çështje për çështjen e vedheve të vota, ka gabuar Spaku, po ai është kriminal. Po si mund të thuash për një njeri në fazë një fakt? Dhe pse të vija unë, në qoftë se kisha lidhje me atë. Duhet të dini që me të Shqipërisë dhe Greqisë, duhet të dini sigurisht që është bërë një herë luftë. Asnjëherë kemi patur tensione, dhe kjo është nga incidentet më të vështira. Si do merrja pjesë në një incident të tillë? Dhe për të fituar dhe pse ta bëni? Jo, ajo s'ishte incident, ajo ishte masakër. Ishte masakër, më thoni si të doni, u shpreha gabim. Ishte një masakër që duhet dënuar nga çdo njeri normal, demokrat apo jo në mendime. Është një njeri që çdo njeri normal duhet ta dënoj. Dhe kam dënuar shpesh herë. I keni dënuar dhe ato përpjekjet e atyre që thonë Vorjo e Piri dhe kanë ato pretendime territoriale në Greqi? Në pretendime territoriale në Greqi ndaj Shqipërisë ka një pakicë njerëzish të cilët janë në periferi të politikës dhe nuk besoj, se duhet ta shkruaj edhe këtë, nuk besoj se kanë ndonjë ndikim as te mediat greke as te politika greke. Çështja e Vorjo e Pirit është një histori e mbyllur, ka qenë një periudhë kur edhe shteti shqiptar firmosi protokollin e Korfuzit dhe autonomi. Kjo autonomi u prish, ka 1001 tekste dhe konventa dhe marrëveshje ndërkombëtare që Shqipëria ka firmosur pas vitit 2014. U thash, ligji i fundit ishte 2017 që mbron të drejtat e pakicave, edhe të pakicës greke, dhe unë përbajmë këtyre konventave dhe zbatimit të këtyre konventave. Nuk ka ndonjë njeri në Greqi, as qeveria, as opozita, përveç grupimeve ekstreme, që u thash janë në periferi të politikës, nuk merret njeri, nuk merret me çështje të tilla. Do me thënë, po të isha politikan grek që negocioja me palën shqiptare,
Dhe kjo është dy çështjet e mëdha të Shqipërisë janë ligji i luftës, që nuk janë ato për mua. Edhe çështja e agresivitetit, do thosha drejt ndaj Shqipërisë, do ishte njeriu më i lumtur, se janë dy gjëra që nuk ekzistojnë. Dhe ne më shohim gjithmonë atyre. Në çështja e pensioneve është një çështje që ndoshin shqiptarëve, si do reduktohet kjo marrëveshje. Njerëzit që kanë punuar 20 vjet në Greqi, 20 vjet në Shqipëri, po marrin pension akoma, me 40 vjet punë. A çështja është shumë delikate dhe më së rrezikshme që duhet të besojmë dy shteteve. Okej, zoti Beleri, kam një pyetje të tillë që Shqipëria ju e thatë dhe vetë që i respekton me ligj pakicat kombëtare. Përse Greqia nuk bën të njëjtë gjë për pakica kombëtare, për shembull për shqiptarët atje në Greqi? Shqiptarët në Greqi nuk besoj se u mohojnë në një drejt. Po të shikoni tani në festat e 28 nëntorit, në 29, me gjithë qytetet e mëdha të Greqisë kishte festa. Në mes të sheshjeve në Jo, pse si përcakton pakica kombëtare flas? Ju zot që fokusoni që shqiptarët që kanë vajt pas viteve 90 për bëj pakicë kombëtare. Jo, ka dhe shqiptar për para 90 ose para 3000 vjetëve atje. Arabanitas që kanë vajt në Greqi në vitin 1400-1500 thoni. Jo vetëm Arabanitas. Po, çka ka? Shqiptar. Shqiptar, e keni fjalën për shqiptarët e Çamërisë. Po. Duhet të dini që në Greqi mund të deklarojë secili atë që ndihet dhe është. Greqia nuk ka miratuar Konventën Kuadrë të Këshillit të Evropës për mërtetet. Ky është e vërteta. Edhe Shqipëria e ka konventuar, e ka miratuar, por nuk e zbaton. Greqia se ka miratuar fare. Ky është diferenca. Po në Greqi cili do qytetar mund të deklarojë në mënyrë demokratike pas një problem për kacinë e vetë etnike. Unë nuk kam takuar në Greqi, edhe pse njoh shumë shqiptar para viteve 90 që të deklarojnë si të tillë.